Zonja dhe zotërin mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni prokurorët morën sot në pyetje të arrestuarit për protestën në rrugën e Kombit. Familjarët dhe aktivistë protestuan përpara drejtorisë policisë Tiranës dhe kërkuan lirimin e tyre. Ata do të dalin të mërkurën përpara gjykatës dhe do të dërgohen sërish në Kukës. Protestuesit e Kukësit po mbajnë larg partitë politike, ata thonë se revolta e tyre ka të bëjë me taksën që duhet të paguajë në rrugën e Kombit dhe nuk ka lidhje me partitë, por edhe pse janë përpjekur të mbajnë larg, politikanët e opozitës janë bashkuar në protestat për të liruar të arrestuarit. Taksat e reja që nisën këtë muaj sipas ekspertëve të ekonomisë do të rëndojnë mbi qytetarët. Adrian Civici thotë se në mënyrë të veçantë ajo që do të ndikojë në xhepin e qytetarëve është taksa e biznesit të vogël. Vetë tregtarët thonë se e kanë të papërballueshme dhe se ata do të falimentojnë. Mirëmbrëma të gjithëve, ndër të tjera në lajme do të ndiqni sot është dita botërore e autizmit. Në Shqipëri zyrtarisht janë rreth 1000 fëmijë të prekur nga ky çrregullim, ndërsa numri i tyre këto vitet e fundit po rritet shumë. Në Tiranë organizuan një sër aktivitetesh për të sensibilizuar prindrit, ndërsa Top Channel sjell historinë e një fëmije 7 vjeçar që ka përparuar fal terapive dhe sot i mituri vetëm intervistoi babain e tij. Flamuri i LGBT-s u ngrit në fundjavë në godinën e Ministrisë së Arsimit. Kjo është protesta e një prindi për takimet që përfaqësuesit të këtij komuniteti kanë zhvilluar me gjimnazistët në shkollat e Tiranës. Leonard Dedej thot për Top Channel se LGBT nuk mund të zhvillojë fushata me minoren. Vendimi i gjykatës për të kthyer regjistrimin e veprimtarisë së Asamblesë së FSHF-s për shkak të mungesës së dokumentave, sipas presidentit Armand Duka, nuk do të sjellin asnjë ndryshim. Në një intervistë për Top Channel ai komenton edhe çështjen e Skënderbeut. Nëse vendimi i UEFA-s do të mbetet në fuqi, Duka thotë se nuk do të ketë asnjë ndikim për korçarët në Super League. Familjarë dhe aktivistë protestuan sërish sot përpara drejtorisë policisë Tiranës dhe kërkuan lirimin e 23 arrestuarve për ngjarje në rrugën e Kombit. Ata u pyetën nga prokurorët që mbritën nga Kuksi, ndërsa mohuan që të kenë qenë pjesë e shkatrimit sporteleve. Ndërkohë, ata do të dalin të mërkurën përpara gjykatës dhe do të dërgohen sërish në Kukës. Por pyetja që po shtrohet këto ditë është se pse të arrestuarit u sollën nga Kuksi në Tiranë. Ministria e Brendshme jep versionin zyrtar dhe thotë se nuk ka kapacitete për t'i mbajtur në qytetin Verilindor, ndërsa burimet i than Top Channel, një arsye tjetër është edhe çështja e sigurisë. Prokurorë dhe oficerë të policisë gjyqësore të Kukësit zbarkuan gjatë ditës së hënë në Tiranë, ku kanë marrë në pyetje 23 persona të arrestuar pas protestës dhe shkatrimeve në pikën e pagesës së taksës për rrugën e Kombit. Të arrestuarit janë pyetur në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës, si dhe në komisariatet numër 1 dhe 3. Burimet kanë pohuar për Top Channel se asnjë nga 23 të ndaluarit nuk ka pranuar se ka djegur apo qolluar me gur ndaj policisë në pikat e pagesës së taksës së firmës koncesionare. Madje mësohet se ata kanë kërkuar një marrëveshje fjale me prokurorët, se nëse ata siguronin video, ku ata dukeshin duke kryer akte dhune, do të bënin dyfishin e viteve të burgut që parashikon vepra penale. Të njëjtat burime kanë pohuar se pritet që të ndaluarit të dalin para gjykatës së Kukësit ditën e mërkurë, ku do të caktohen masat e sigurisë për secilin prej tyre. Sa kaq policia e Tiranës ka njoftuar se ka nisur procedimin penal për 8 persona, të cilët mbrëmjen e 1 prillit kanë protestuar në hyrjen e drejtorisë së policisë. Ndërkohë gjatë kohës që prokurorët zhvillonin seancat e pyetjeve, jashtë ambienteve të drejtorisë së policisë së Tiranës, qindra qytetarë nga Kuksi, por edhe nga Tirana, kanë vijuar protestën për lirimin e 23 të ndaluarve, duke mbajtur për orë të tëra të bllokuar dhe rrugën Sami Frashi. Ndërsa 2 qytetarë, duke parë mungesën e policisë, e cila nuk kishte bllokuar hyrjet për në rrugën Sami Frashëri, duke bërë që drejtuesit e mjeteve të kuptonin bllokimin e saj vetëm kur arrinin tek turma, kanë nisur ta bëjnë vetë këtë punë, derisa i kërkuan ndihmë një patrullë policie që kaloi pranë tyre. Rrugë bllokuar edhe vinë të gjithë makinat aty dhe bëhet shumë rrëmujt. Po përpara njerëzve dhe makinave dhe fillojnë duke u zi me njëri tjetrit njerëzit për punë rruga. Po jam ato do merrim me qarkullimin. 23 të ndaluarit me urdhër nga prokuroria janë sjellë në Tiranë për çështje e kapacitetit të munguar në drejtorinë e Kukësit. Ky është argumenti zyrtar i policisë së shtetit, i dhënë për Top Channel, mbi pyetjen se pse u transferuan protestuesit arrestuar nga Kukësi drejt Tiranës. Ndërsa e vërteta është se godina e policisë Kukës nuk ka ambiente dhe hapësirë të mjaftueshme për të mbajtur të ndaluarit. Nuk përjashtohet mundësia që autoritetet të kenë patur edhe një shkak tjetër që lidhet me sigurinë. Siç thon burimet e policisë vendore në qytetin e Kukësit,
dorëzimi i protestuesve të ndaluar jo në policin ku ata duhet të mbaheshin, derisa të dalin para gjykatës, ka ndodhur edhe për të ruajtur rendin dhe sigurinë publike. Në fakt, një precedent i ngjashëm që lidhet me garantimin e rendit publik, por në Kukës, është hasur edhe gjatë një proteste të banorëve në vitin 2001 për përmbytjet. Të arrestuarit u transferuan në ato kohë në Dibër, jo vetëm për të mbajtur në ambientet e kësaj policie, por edhe masa e sigurisë u zhvilluan në këtë qytet. I njëjti precedent për të mos përshkallëzuar gjendjen dhe reagimin e qytetarëve është regjistruar edhe në një nga protestat e banorëve të Shkodrës në vitin 1999, kur sërish protestuesit e prangosur u transferuan drejt një qyteti tjetër. Por çështja që lidh protestën pikërisht me rendin publik të një qyteti konfirmohet nga një verdikt gjykate në dosjen ndaj kryetarit të Bashkisë Vlorë, Shpëtim Gjika. Në dhjetor 2013, gjykata e Vlorës vendosi ta transferojë dosjen për gjykimin e Gjikës dhe 7 të tjerëve nga qyteti i Vlorës në Tiranë. Sipas argumentit të prokurorisë dhe të pranuar edhe nga Gjykata Supreme, shumë qytetarë ishin tubuar para gjykatës së Vlorës, duke rrezikuar rendin dhe sigurinë në qytetin bregdetar. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetarin Adlin Disa, i cili ndodhet pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. Prej ditës së djeshme atje ndodhen familjarët e të arrestuarve që kërkojnë lirimin e tyre. Adlin, çfarë po ndodh pranë drejtorisë së policisë? Përshëndetje Paço, atëherë këtu mëngjesin e së dielës 23 arrestuarit janë sjellë në qelit e drejtorisë policisë këtu në Tiranë. Prej mbrëmjes së djeshme, këtu zhvillohet një protest nga familjarët e të ndaluarve, aktivistëve të shoqërisë civile dhe prej pak minutash protestës për të kundërshtuar arrestimin e tyre janë bashkuar edhe disa aktorë të teatrit kombëtar. Ata po protestojnë përpara ambienteve të drejtorisë policisë, e cila, siç duket edhe në pamje, është duke u ruajtur nga efektiv të policisë së shtetit. Çfarë thon protestuesit, Adlin, do të qëndrojnë gjatë aty? Po, me sa bisedova unë me disa prej tyre, ata thonë se do të qëndrojnë këtu derisa të burgosurit, të ndaluarit, pra të largohen nga ambientet e qelive të drejtorisë së policisë së Tiranës. Siç kanë informuar më parë edhe kolegët e mi Gazmend Janku dhe Anila Hoxha, të mërkurën 23 të arrestuarit do të dalin përpara gjykatës për të mësuar masën e sigurisë që do të kërkojë prokuroria për ta. Por se cila do të jetë masa, duhet të presim ditën e mërkurë. Adlin Disa, të falenderoj për këto informacione. Si në Kukës, por edhe dje në mbrëmje këtu në Tiranë, protestuesit ngulmojnë për të mbajtur larg partive protestën e tyre. Ata thonë se protesta e tyre nuk është për partit, por kundër taksës. Si në Kukës, edhe në Tiranë, ata deklarojnë se nuk kanë lidhje me partit politike. Merita Hakla i foli sot me disa nga protestuesit. Ka një çelës që tentohet të përdoret sa herë kërkohet i ulet vlera një proteste. Është ngjyrimi politik i saj. Një përpjekje e tillë vazhdon edhe për protestën e së shtunës në rrugën e Kombit. Kjo dhe pse kuksianët në qytetin e tyre dhe në Tiranë po shfrytëzojnë çdo mundësi për të treguar se protesta ka vetëm ngjyrën e tyre. Dhe ky bashkim është ai që u dha zemër për refuzimin e tarifës së kalimit në këtë rrugë. Partitë politike do të bëjnë ndërheqje absolutisht të gjitha, si Edi Rama, si Lulzim Basha, të gjithë, pa përjashtim. Mosbesimit e politika u ritheksua nga shoqëria civile, e cila kërkon reagim nga ambasadorët në Tiranë. Nuk duam asgjë më shumë se sa së bashku të kthejmë shpresën fëmijëve tanë, të mund të jetojmë pa frikë e të barabartë para ligjit, të pyetemi dhe të merremi në konsiderat. Reagimi unifikuar nisi me deklaratën e shoqatës Biznesi për Biznesin në Kukës dhe u pasua dhe nga një qëndrimi të dy krave në Këshillin Bashkiak atje për të mbështetur protesta qytetare. E pranuar si e tillë, u duar trokit masivisht në rrjetet sociale, edhe pse kulmoi me përleshje me policinë, djegjen e kabinave dhe daljen jashtë funksionit të sistemit të vjelës së tarifës së kalimit në rrugën e Kombit. Mishte e dalë mes kontrollit. Protesta ishte paqësore, policia na provokoi. Qeveria reagoi ashpër pas shkatrimit të asaj që i quajti pronë të përbashkët. Shqetësim reflektoi dhe opozita, teksa kërkonte të gjente vendin e saj për t'i bërë jehon protestës. Demokratët në Kukës dhe Tiranë mbështetën protestën për lirimin e të arrestuarve, ndërsa socialistët e Kukësit, pas solidaritetit në Këshillin Bashkiak, nuk njihen më të tillë nga kryetari i tyre. Ndërsa këto reagime vazhdojnë, spikat sforcoja kuksianëve për të treguar se po protestojnë për veten dhe se nuk është rasti të shohim parti prapa krave. Unë jam një nga protestuesët e 21 janarit dhe kam bot pamundur që Rama të viten në pushtet. Populli shqiptar nuk pasa di se çfarë po bën politikë dhe çfarë po bën për drejtu këtë vend.
Pavarësisht të thirrjeve të protestuesve për të mbajtur larg partitë politike, kjo gjë nuk po ndodh, përkundrazi opozita po e fokuson aktivitetin e saj politik tek kjo protestë e cila po kthehet në moton e saj. Partia Demokratike është duke mbajtur një mbledhje në këto momente për të përcaktuar rapat e mëtejshëm, pranë selisë së PD-s ndodhet gazetarja Merita Haklej. Merita, mirëmbrëma, pak më herët ti kishe folur me protestues që kërkonin që partitë politike të rinin larg protestës së tyre. Apo ndodh kjo? Në selinë e Partisë Demokratike, përveç përfaqësuesve të kësaj partie, nga zyrtarët e lartë, deputetët dhe kryetarët e degëve, por dhe kryebashkiakët e saj janë bashkuar dhe deputetë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kryetar degësh dhe kryebashkiak të kësaj force politike. Pra opozita është plotësisht e angazhuar për të përfshirë në një val protestash, siç është deklaruar gjatë mbledhjes së grupit parlamentar të forcave politike të opozitës, një përshkallëzim protestash deri në mosbindje civile, por dhe kërkesat për zgjidhje politike. Sipas tyre, ai që e quajnë stabilitet të krimit duhet të marrë fund dhe kjo ajo e Kuksit, pra protesta së shtunës ishte vetëm një shkëndi e zemërimit popullor kundër qeverisë Rama, është shprehur Lulzim Basha në fjalën e tij para deputetëve të opozitës. Pra Denisa, kemi një angazhim të plot të forcave politike për të vijuar me përshkallëzim protestash, por do të presim ditët në vijim se si do të organizohen ato. Ndërkohë, Merita, ke mundur të mësosh se për çfarë po diskuton Partia Demokratike në këtë mbledhje? Po pikërisht para pak minutash, mbledhjes së grupeve të dy forcave politike të opozitës janë bashkuar edhe kryetarët e degëve, edhe kryebashkiakët që përfaqësojnë, le të themi, opozitën në bashki të ndryshme të vendit, pikërisht për të eksploruar mënyra të rrugët se si do të organizohen këto protesta, nëse do të ketë protesta në rrethe, nëse do të ketë një reagim të fortë popullor edhe akumuluar në një protestë finale, pra të gjitha janë në diskutim. Sikundër bëhet thirrje, siç vihet qartë edhe nga fjala e Lulzim Bashës, për mosbindje civile, e cila nis që nga refuzimi për të paguar taksën në rrugën e Kombit, por edhe taksat e tjera, taksa e pronës, taksa e qarkullimit, taksa e tarifat që janë të vendosura faktikisht në faturat e ujit apo të dritave. Mirë, Merita Haklej, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike. Shoqatat që përfaqësojnë biznesin u bën bashkë dhe në një dalje përpara mediave dënuan shkatrimin e sporteleve të taksës së rrugës së Kombit gjatë protestës së të shtunës. Po ashtu ata pranuan se tarifat janë të larta, por thonë se koncesionari do të negociojë për reduktimin e taksës për ata që janë përdorues të shpejtë të rrugës së Kombit. Biznesi i madh dënoi shkatrimin e sporteleve të taksës në rrugën e Kombit nga protestuesit. Dhëmat e tregtisë dhe disa shoqata biznesi u shprehen solidar me kompaninë koncesionare që sipas tyre ka investuar miliona euro. Dënojmë rënd çdo akt vandal dhe të jashtëligjshëm ndaj sipërmarrjes private shqiptare, e cila në rastin konkret ka psuar dhe dëme për disa miliona eurosh. Ndërkohë biznesi pranon se tarifat janë të larta, por sipas tyre me koncesionarin do të negociohet për reduktimin e taksës për përdoruesit e shpeshtë të rrugës. Në impaktin e parë tek biznesi ka shkruar përshtypje që taksa është e lartë. Dhe kemi pasur reagime, domethënë, nga mjaft kompani private. Por përtej kësaj, në bisedat që janë bërë sot edhe me koncesionarët, janë lënë hapësira që për kompanitë që do kenë trafik të dëndur në shkëmbimet ekonomike tregtare me Kosovën, tarifa do të rishikohet. Por nëse për biznesin, pas 6 muajsh mund të ketë ulje të taksës për përdoruesit e shpeshtë, mbetet ende pa qartë se si do të ulen tarifat për qytetarët e thjeshtë, që e përdorin shpesh rrugën dhe se kush do të negociojë në emër të tyre. Autoritetet shqiptare e kanë patur prej vitesh një dokument për dhënien me koncesion të rrugës së Kombit. Një raport i IFC-s, kompanisë financiare pjesë e Bankës Botërore, i ka mbërritur qeverisë Berisha dhe propozonte 3 skenar për dhënien me koncesion dhe vendosjen e taksës. Donald Jorgoni na sjell hollësi të këtij raporti të IFC-s. Korporata financiare ndërkombëtare IFC, pjesë e Bankës Botërore, ka qenë konsulenti i qeverisë shqiptare për koncesionin e mirëmbajtjes së rrugës së Kombit. Top Channel ka siguruar raportin që IFC ja ka dorëzuar autoriteteve tona, ku ka studiuar 3 skenar të propozuar. Dokumenti zbulon se hapat e parë për dhënien me koncesion të mirëmbajtjes së rrugës Milot Morin ka nisur me qeverinë Berisha. Në fakt ka qenë një propozim i subjekteve private për të investuar mbi 100 milion euro
duke bërë krejt rrugën me 2 kursi në çdo drejtim për 3 vitet e para, kundrejt një tarife nga 8 deri në 9 euro pa TVSH për çdo automjet. Ky skenar është i parealizueshëm sipas IFC-s, pasi përveç taksave të larta kërkon edhe para të tjera nga buxheti, së paku 4.5 milion euro në vit pothuajse për gjatë gjithë koncesionit. Skenari tjetër minimizon nivelin e investimeve nga privati duke i llogaritur në rreth 23 milion euro. Tarifat janë më të ulta rreth 4 euro pa TVSH për automjet, por ndërkohë kërkohet që të jetë qeveria ajo që të bëjë një pjesë të investimeve. Sipas IFC-s, ky skenar ka pika të papërfunduara të projektit nga ana e qeverisë, duke e lënë atë të ekspozuar ndaj detyrimeve financiare dhe ligjore. Skenari optimal i rekomanduar nga korporata financiare ndërkombëtare parashikon një investim nga koncesionari nga 34 deri në 37 milion euro, subvencioni buxhetor të jetë 1 milion euro në vit dhe taksa nga 5.3 në 5.9 euro pa TVSH për automjet. Sipas IFC-s, këto tarifa janë 10% më të ulta se në Kroaci e Bosnjë dhe 30% më të larta se në Maqedoni dhe Serbi. Skenarët nuk kanë marrë për bazë raportin konfidencial të kompanisë Egnatia Odhos që kompania shqiptare pajtoi për strategjinë mbi tarifimin e rrugëve në Shqipëri. Sipas këtij raporti, tarifa optimale për rrugët në vendin ton është nga 1 deri në 2.5 euro për 100 kilometra, kurse sipas asaj që tashmë është vendosur, taksa për kalimin në rrugën Milot Morin është 4.2 euro për 100 kilometra, ose 2 deri në 4 herë më e lartë se ajo që rekomandoi konsulenti Egnatia Odhos. Shkodra përkujtoi sot 2 prillin e vitit 1991, ku u vran 4 të rinj dëshmorë të demokracisë. Familjarët e tyre i përkujtojnë çdo vit dhe kërkojnë ende drejtësi, ndërsa kryetari i PD-s Basha i pranishëm në ceremoni tha se ajo që nisi në Kukës është fillimi i një pranvere të mbar. Në Shkodër u përkujtuan 4 dëshmorët e demokracisë që humbën jetën më 2 prill të vitit 1991. Familjarët e të rinjve që u vranë në protestat e para 27 viteve mendojnë se ende nuk është bërë drejtësi për gjakun e derdhur atë ditë. Drejtësia të shëndetësia nuk ka vepru. Prandaj i lutën Zojës Arta Marko të marrin në dorë fatin e 2 prillit. Kam marrë plumi gjoks, e kam kërën e paralizum. Pa drejtësia nuk ka bo asnjëherë për Shkodëria. Germo Zeruqi, kërë i Digjans, ish ministri mbrëmshëm, Rami Zalia, ish presidenti, Fatas Nono, njëta në lëheqin prap. Në ceremoninë e zhvilluar në Shkodër mori pjesë dhe kryedemokrati Lulzim Basha, duke hequr një paralele me ngjarjet e fundit në Kukës, i dërgoi një paralajmërim kryeministrit Rama. I them sot nga Shkodra se ajo që nisi në Kukës nuk do të ndalet dhe nuk ka përndalur derisa tirania e krimit të rrëzohet. Kuksi u përball dhe ndalit keqen, së bashku me Kuksin do ta sprapsim atë, le të jetë ky një fillim i mbar i pranverës që po vjen. Sipas Bashës, detyra e madhe e PD-s është që me njerëzit e thjeshtë të shkëpusin një herë mirë ato që kryedemokrati i cilëson si lidhjet e politikës me krimin. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ju përgjigj presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan duke thënë se ai dhe Kosova nuk kanë ndërhyrë kurrë në punët e brendshme të Turqisë. Në fakt, presidenti turk Erdogan pothuajse kërcënoi zotin Haradinaj pasi ai shkarkoi ministrin e punëve të brendshme dhe shefin e agjencisë inteligjencës pas deportimit të 6 shtetasve turq të akuzuar si gylenistë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ju kundërpërgjigj komendeve të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, duke thënë se askush nuk mund të përzihet në punët e brendshme të Kosovës. Ai bëri këto komende në promovimin e produkteve tipike shqiptare, shije shqiptare në kuadër të vitit mbarkombëtar të Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Për ata që prej larg na gjykojnë, e para që më i thonë është se nuk na njohin atëherë. Pra, ju mungon njohja për shqiptarët, në trojët e tyre në dheun e tyre. Bojnë mirë me na njoftë, se kur na njohin e din që kush është në traditën tonë, me hyje në punë të shtëpisë të dikujt tjetër. Kosova dhe unë s'kam hyjë në asnjë punë brendshme të Republikës Turqisë. Kjo është më e vërtetë, as në kalumen, as sot, as në tarmen. Por po ashtu, punë tona të shtëpisë s'ka me mujt kush. Me i bën emën tonin në Kosovë. Kemi i bo vetëm ne kur i bojmë ne. Ta do ta dinë gjithë.
Kryeministri të Kosovës i them turp ishte komenti i mëparshëm i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Ai tha se shkarkimi i ministrit që deportoi terroristët sipas tij ishte një gabim historik. Madje Erdogan kërcënoi Haradinaj se do të paguante për siç u shpreh ai mbrojtjen e puçistëve. Taksat e reja që nisën këtë muaj sipas ekspertëve të ekonomisë do të rëndojnë mbi qytetarët. Adrian Civici thotë se në mënyrë të veçantë ajo që do të ndikojë në xhepin e qytetarëve është taksa e biznesit të vogël. Por sipas profesorit Barr do të jetë dhe zbatimi i formulës së re për taksën e pronës. Ndjekim sërish Donald Jorgonin. Dy ndryshimet e forta fiskale kanë nisur nga 1 prilli. Përfshirja e biznesit të vogël me xhiro vjetore mbi 2 milion lekë në skemën e TVSH-s dhe formula e re taksës së ndërtesës e cila do të aplikohet mbi vlerën e pronës. Profesori i ekonomisë Adrian Civici thotë se këto taksa do të rëndojnë mbi qytetarët. Këto kanë efekte rënduese për qytetarët, sidomos taksa e biznesit vogël, për faktin sepse akoma ekziston një shkallë e lartë informaliteti. Besoj që institucionet tona fiskale nuk janë akoma të përgatitura për t'ju përgjigjur me eficiencën e duhur mbledhjes së takse. Sipas Civicit, rreziku i shtrirjes së biznesit të vogël në skemën e TVSH-s qëndron edhe në rritjen e informalitetit. Duke parë dhe kostot, nivelin e rentabilitetit dhe mënyrën se si funksionon akoma biznesi mikro dhe biznesi vogël në Shqipëri, mendoj që kjo taks përveçse do jetë një rëndesë për koston e këtij biznesi, do krijojë edhe shumë probleme për sa i përket domosdoshmërisë për të qenë të formalizuar dhe korrekt me ligjin dhe me rregullin fiskal. Barë për qytetarët do të jetë dhe zbatimi i formulës së re për taksën e pronës, thot profesori i ekonomisë. E vënë bashkë me një sër taksash të tjera, kjo mund krijojë të ardhurat në buxhet, mund disiplinojë në një farë mënyrë edhe tregun imobiliar, po për një kategori të caktuar sociale, natyrisht që do ketë rëndes në buxhetet familjare dhe në nivelin e jetesës tyre. Vetëm nga taksa e re e pronës parashikohet që të ardhurat në buxhetin e shtetit të rriten me miliona euro në vit, para këto që do të paguen nga qytetarët shqiptar. Por si e kanë pritur bizneset taksën që nisi në 1 prill. Në Elbasan, në Fier dhe në Burel, tregtarët thonë se kanë të papërballueshme dhe se ata do të falimentojnë. Gazetarët tanë Bruna Kërçyku, Shpëtim Cane dhe Dëfrim Karaj biseduan me tregtarët e vegjël në Elbasan, në Fier dhe në Dibër. Që prej 1 prillit mbi biznesin e vogël rëndon tatimi mbi vlerën e shtuar në masën 20%. Të prekurit nga kjo taks jo vetëm që e kanë kundërshtuar atë, por deklarojnë se ajo do t'i çojë drejt falimentit, ndërsa edhe ata që po përpiqen të mbietojnë thonë se taksa do të rëndojë mbi xhepat e qytetarëve, pasi rrjedhimisht do të sjellë rritje të çmimeve. Para punës nuk ka punë. Për ne kjo është falimentim. Asnjëherë kur me kush është dakord, po ç'do bëjmë, na ka zënë? Në Fier pas kamerave shumë tregtarë cilësojnë të papërballueshme taksën, por pak prej tyre pranojnë të flasin publikisht, duke ju trembur siç thon hakmarrjes nga zyrtarët e tatimeve. Po i mbyllin licencat, po i dorëzojnë. Ka aktualisht dyqane që janë mbyllur? Ka shumë dyqane, plus që na është bërë shumë e vështirë dhe me tatimet. Sipas tregtarëve janë më shumë se 250 biznese që rrezikojnë të mbyllen në Fier. Edhe pse efektet do të fillojnë të ndihen muajin e ardhshëm, paniku është i madh dhe shumë pronar biznesesh i tremben falimentimit. Në Bulqiz, pronarët e bizneseve thonë se do të shtrëngtojnë çmimet. Sa më shumë taksat ketë, më shumë rriten çmimet. Sa më shumë të rrisin çmimet, as debate të bësh. Po, rritën taksat patjetër të ketë lëvizjet. Unë i bëj thirrje gjithë qytetarëve që kanë një biznes të vogël, ta kundërshtojnë këtë taksë sepse këtë taksë është një taksë që na rëndon për të ardhmen e fëmijëve tonë, sepse normalisht taksë në shtëpi, taksë në rrugë të kombit, taksë në përbanesa, taksë në lokale, kjo është një gjë që njerëzit do ta kuptojnë vetë që kjo është qeveri taksash. Lajmet se bizneset me xhiro vjetore mbi 2 milion lekë do të paguajnë 20% TVSH kanë friksuar edhe konsumatorët. Na nuk përballojmë këtë që kemi sot, jo kur rritën, po rritën taksa. Pronar biznesesh në zonën e Spilles në Kavaj të punësuar dhe banor të komunitetit protestuan kundër prishjes së lokaleve buzdetit. Ata thonë se kanë kontrata qiraje me Bashkinë e Rogozhinës, si edhe kërkojnë mbrojtjen e bizneseve të tyre nga shteti në prag të sezonit turistik. Ndjekim Vali Qyrfyçin. Investitorët dhe banorët të Spilles kanë protestuar këtë të hënë kundër shembjes së lokaleve në një prej plazheve më të bukura të Adriatikut. 40 subjekte kanë lidhur kontrata qiraje me Bashkinë e Rogozhinës për shfrytëzimin e hapësirës së plazhit. Por pas procedimit penal që nisi ndaj kryetarit të Bashkisë së Rogozhinës Beqir Nuredini dhe zyrtarëve të tjerë të lartë për shpërdorim detyre dhe abuzimet tokat në Bregded,
Përfaqësues të IKMT-s i kanë njoftuar ata verbalisht se objektet do të prishen. Është detyrim i bashkisë, i qeverisë, me çdo institucion që pretendon për prishjen e këtyre ta zgjidhin në rrugë zyrtare ose nëpërmjet gjykatës. Punonësit e bashkisë na kanë thënë, nuk kemi dieni për këtë që thoni ju. Protestuesit kërkojnë mbrojtjen e bizneseve në këtë prag sezoni turistik. Nuk na zë gjume, vetëm të mdet. Kam hyrë 200 milion borxh me bankë. Me ke tafmin të këto të gjithë, që do bëjmë? Ka vit që punoj në Itali për çfarë të investu këtu. Kusoj vje vesh kelvin spilles. Protestës janë bashkuar dhe banorë të komunitetit që janë punësuar në këto restorante. Edhe 3 muaj të verës jam detyruar të punoj, sepse jam shkollë të lartë në Tiranë. Edhe siç po e shihni tash këtu na vjen ditë për dishem. Procedimet penale për abuzimet me pronat në Bregdetin e Spilles nisën në shkurt të këtij viti dhe ndër të tjera në hetim është ndërtimi i shumë lokaleve përgjatë vijës bregdetare pa një plan zhvillimi dhe mbi bazën e preferencave të drejtuesve vendor në përzgjedhjen e investitorëve të këtyre lokaleve, vetëm 5 prej të cilëve janë banorë të zonës. 2 të rinj janë zhdukur në det prej 4 ditësh. Një 32 vjeçar kishte dalë në det në mes të natës me një motor uji për motive shumë të paqarta, ndërsa i zhdukur i dytë sipas policisë ka mundur të lërë një letër, një amanet për të afërmit e tij. Le ndjekim Mikel Marsin nga Vlorë. Që prej mbrëmjes së premtes 2 persona rezultojnë të humbur në qytetin e Vlorës. Pikërisht është 32 vjeçari Santo Imera, i cili ka dalë në det me një motor deti dhe është denoncuar nga familjarë pasi nuk është kthyer në banesë. Kjo është hera e dytë që ai zhduket. Herën e parë u gjet në malin e Zi ku kishte ikur me motor deti. Ndërkohë policia e Vlorës nisi kërkimet që nga dita e premte dhe deri më sot, por pa sukses. Ndërkohë edhe një person i dytë rezultoni humbur. Policia gjeti në zonën e Zvërnecit një bark të vogël të braktisur. Në mjet është gjetur një dorëshkrim i cili ishte futur në një shishe. I zhdukuri i shkruante nënës së tij: "Jam landi, po mbytemi. Nuk kam më kohë. Për nënën time Jorgjien të kujdeset për fëmijët. Lekët janë të fshehura në pllakën e fundit në banjo." Sipas policisë, barka ka patur motor, por që është shkëputur nga përplasja e dallgëve. Ndërkohë po hetohet nëse zhdukjet kanë lidhje me njëra tjetrën. Në det po kërkon roja bregdetare dhe një helikopter italian. Do të ndalemi tek një lajm i minutave të fundit. Një zjarr me përmasa të mëdha ka rënë vetëm pak çaste më parë në një nga magazinat e shumta në zonën e rrugës Sirikodra. Në vendngjarje kanë shkuar 6 zjarr fikse për të shuar flakët. Dëmet janë të mëdha, por fatmirësisht nuk ka patur të lënduar në njerëz. Sot është dita botërore e autizmit. Në Shqipëri zyrtarisht janë rreth 1000 fëmijë të prekur nga ky çrregullim, ndërsa numri i tyre vitet e fundit po rritet shumë. Në Tiranë organizuan një seri aktivitetesh për të sensibilizuar prindrit, ndërsa Alma Demira i sjell historinë e një fëmije 7 vjeçar që ka përparuar fal terapive dhe sot i mituri intervistoi babain e tij. Jamar Hoxha, sot 7 vjeç, është fëmijë me probleme të spektrit autik. Fal përkushtimit të 2 prindërve dhe terapive intensive, Jamarbri ka përparuar shumë. Top Channel e ka ndjekur ndër vite zhvillimin e Jamarbrit, aq sa sot na e dëshmoi, kur në mënyrë instiktive rrëmbeu mikrofonin për të intervistuar vetë të atin. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Unë sot jam mirë, por me shqetësimin për ty dhe shumë fëmijë të tjerë me problemin e autizmit. Babush, do të gjoftë. Unë për këtë që ti e një babai më i mirë që je i gëzuar, kjo është shumë fantastike. Teksa rrëfehej para të birit, Kujtim Hoxha ngriti shqetësimin për qindra prindër të tjerë të cilët nuk kanë mbështetje financiare dhe se duhet të përballen me tarifat e psikologëve privat. Për sa kohë, shërbimet shtetërore për këta fëmijë janë minimale. Sa më shumë mbështetje, vëmendje dhe sidomos mbështetje financiare për shokët dhe shoqet e tua. Prindit e shokëve dhe të shoqeve të tua nuk e përballojnë sot sepse terapitë private janë shumë të shtrenjta dhe më vjen shumë keq për disa politikanë të cilët kanë atë shqetësim që kam unë dhe shumë prindër e tjerë dhe nuk e ngrenë zërin një herë. Babai i Jamarbrit në shembullin e të birit u jep kurajo prindërve që përballen me fëmijë me probleme të spektrit autik. Autizmi nuk është tabu, fëmijët tanë nuk janë ndryshe, janë njësoj si tjerët. Por duhet të them që duhet të jetë një përkushtim i jashtëzakonshëm. Jamarbri nuk hecën, Jamarbri vetëm vrapon. Kështu që për këtë falenderoj Zotin
Falenderoj donatorët. 1 në 68 fëmijë lindë me probleme të spektrit autik në Shqipëri, duke u bashkuar nismës së bashkisë. Këta dy prindër kanë dhuruar 10 pemë për të rritur ndërgjegjësimin për fëmijët me probleme të spektrit autik. Flamuri LGBT-s u ngrit në fundjavë në godinën e Ministrisë së Arsimit. Kjo është protesta e një prindi për takimet që përfaqësuesit e këtij komuniteti kanë zhvilluar me gjimnazistët në shkollat e Tiranës. Leonard Dedej thot për shpresa me zinin e Top Channel se LGBT nuk mund të zhvillojë fushata me minoren. Leonard Dedej është një nga prindrit e revoltuar për përmbajtjen e takimeve që komuniteti LGBTI ka zhvilluar në shkolla me gjimnazistë të Tiranës. Për këtë arsye, ditën e diel, si një gjest sarkastik, ai ngriti flamurin e komunitetit LGBTI në Ministrinë e Arsimit. Unë vetë jam prind. Ç'lidhje ka LGBT-ja, nesër pas që fëmia im shkojë aty dhe të marrë leksione për drejtat e LGBT-s. Fëmia nuk mund të imponohet. LGBT-ja kryen fushatet tek njerëz minoren. Domethënë që akoma nuk e din edhe nuk janë plekur seksualisht. Unë kam çuar fëmin tim për të marrë njohuri, për të marrë informacion. Por këtë shërben shkollat. Nuk shërben shkollat për projekte të ndryshme ideologjike, sepse nesër pas mund ngrenë dhe pedofil, më thonë, "Jo, do t'ikim edhe ne për shkolla, t'japim ato ideologjinë tonë." Edhe komunitetet fetare mund dalin nesër, më thonë, "Jo, edhe ne duhet përhapim ideologjinë tonë." Mbasi mushin 18 vjeç është një histori tjetër. Atëherë po kanë drejtë të zgjedhin, po jo të imponohen. Përmes një njoftimi zyrtar, Ministria e Arsimit ka sqaruar se prej 2 vitesh në përputhje me planin e veprimit të qeverisë shqiptare për personat LGBTI, po trajnohen mësues dhe prindër mbi të drejtat e njerëzit, bullizmin dhe dhunën, duke lënë të kuptohet se prindrit janë dakord me projektet për informimin e nxënësve mbi komunitetin LGBTI në shkolla, por disa prindër janë kundër dhe shqetësohen për problematika të tjera. Drograt e lehta, aborti, kushtet e mësimdhënies që lënë shumë për dëshiruar, tekstet shkollore falës për njerëzit në nevojë. Këto janë problemet reale që kanë nxënësit dhe shkollat shqiptare. Tu kanë nxënës që rrinë me badania nëpër shkollë kur marrin leksione. Ku futen të drejtat e LGBT-s? Kjo fushat antikushtetues të ndërpritet menjëherë sepse nuk ka ku qëndron moralisht. Vendimi i gjykatës për të mos regjistruar veprimtarinë e asamblesë së FSHF-s për shkak të mungesës së dokumentave sipas presidentit Armand Duka nuk do të sjellë asnjë ndryshim. Në një intervistë për Top Channel, ai komenton edhe çështjen e Skënderbeut, nëse vendimi i UEFA-s do të mbetet në fuqi, zoti Duka thotë se nuk do të ketë asnjë ndikim për korçarët në Superligë. Zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit, ku presidenti Armand Duka fitoi mandatin e 4 në krye të organit të futbollit vendas, vazhdojnë të kenjehon pas vendimit të gjykatës për të kthyer regjistrimin e veprimtarisë së asamblesë për shkak të mungesës së disa dokumentave. Në një intervistë për Top Channel, presidenti Armand Duka flet për gjithçka po ndodh. Diskutimi që është bërë për regjistrimin e vendimeve të asamblesë është një më shumë një zhurmë se sa një ngjarje reale. Gjyqtari si ka gjetur gjithë dokumentet dhe ka kërkuar dokumente procesore, por që nuk ka të bëjë fare me legitimitetin e procesit zgjedhor. Ky është një kapitull i mbyllur. Pavarësisht regjistrimit në gjykata apo ankimimit të rivalit të tij për president, Armand Duka kujton edhe një herë vlerësimin që u bë këtij procesi zgjedhor nga organizmat evropian dhe botëror si UEFA dhe FIFA. Opinioni i organizatave në cilët ne bëjmë pjesë, i europiane, UEFA dhe botërore, FIFA ka qenë i dhënë fill pas asambles për zgjedhjet korrekte dhe me standarde në Federatën e Futbollit. Lajmi më i bujshëm i ditëve të fundit ka qenë dënimi i Skënderbeut me 10 vite pezullime nga aktivitetet ndërkombëtare dhe 1 milion euro gjob, penalizim maksimal që parashikon kodi i disiplinës dhe etikës së UEFA-s. Patjetër që është një lajm i keq për gjithë ne, është një lajm i keq për futbollin shqiptar, për klubin aq më shumë. Por që nëse ka prova, trupat gjykues duhet mbështetet, nëse jo, atëherë i akuzuar në rastin konkret klubi duhet të bëjë mbrojtjen e domosdoshme për të argumentuar të kundërtën. Gjithsesi vendimi i UEFA-s për të dënuar Skënderbeun nëse do të mbetet në fuqi, nuk do të ketë asnjë efekt në kampionatin vendas. Ky vendim nuk është se i detyron komisionet e federatës për të marrë një vendim tjetër kundër klubit. Federata apo komisionet e Federatës Futbollit, Komisioni i Disiplinës së Etikës i kanë dhënë vendimet e tyre, nuk ka sepse ne të rikthehemi për të gjykuar përsëri këtë çështje. Ndërkohë sa i përket kampionatit vendas, presidenti Armand Duka ka kërkuar më tepër bashkëpunim nga klubet me arbitrat, duke mos ushtruar kaq shumë presion për çdo vendim të gjyqtarëve. Gabim ose jo, sipas tij vendimet e tyre nuk kanë ndikuar as pak në klasifikimin aktual. Në përfundim Duka nuk lë pa prekur edhe problematikën e kombëtares, ku mungojnë lojtarët dhe aktivizimi i tyre nëpër klube është minimal. Nuk është një moment i mirë për futbollistët tanë, kemi shumë nga ata që aktivizohen pak
në klubet e tyre. Në çdo kohë mendoj që më e mira është që në fushë të jenë ato futbollistë që kanë më shumë minuta në këmbë, më mirë ato që luajnë qoftë në kampionate më inferiore se sa futbollistë që nuk aktivizohen. Edicioni qendror i lajmeve, shikues nderuar, përfundon këtu. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Mirupafshim bashkë. Mirupafshim.